unë, bashkë me juve kuptojmë fore mirë se një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve të Drenosit janë të zhgënjur. Shpesh na bie të ndëgjojmë se një pjesë janë shumë indiferent edhe ndaj votës deri në mosdaljen e zgjidhjes. A shumë arsyeshme. Nga njëherë, plotësisht e drejtë, brenga juaj, sepse mishqenja juaj dhe armërinë juaj dhe brezave që po vinë, është duke u rrezikuar. Edhe unë, me tërë qenjen time, i bashkangjitem kësoj pakënaqësie. I bashkangjitem kësoj keqeverisje në komunën tonë që ka ndodhur dhe po ndodhet që 17 vite pas luftës. Por, tani ka ardhur koha dhe është rasti i fundit që ju, me kujdesin më të madh, me votën tuaj ta bëni ndryshimin dhe të hapni rrugë mirëqenjes tuaj dhe ardhmërisë së fëmijëve tonë. Ju garantojmë vetëm një diçka, unë me dy fjalë do e bëj krahasimin. Pse me votu nismen? Pse me votu nismen e pse me dha në kaot Ramiz Vladrovcit? Për arsye se kandidati nismes nuk ka hynë luft as në poq me shantaje. Për arsye se Isa Gjemojli nuk ka hynë kandidat duke i qu letra as Fatmir Limes, as Jakub Krasniqit, as Milajm Zekes e të i thonë me sëmbonfshi kandidat kam ja u bon kështu e kështu. Ata që kanë bo shantaje, para Hashim Thoqit, jënë bo ambasador, edhe krytor komunash. Ne nuk jemi njerëz të shantajit, por ne jemi njerëz që po dojmë Drenicës me akthy dinitetin. Dua të thamë, koha për nismen po vjen. Nisma po vjen për qytetarët e Drenosit dhe jo për pushtetarët. Kjo duhet tjetë e qartë për gjithë qytetarët e Drenosit dhe kam bindjen se qytetarët e Drenosit kësa radhe do t'ja falin besimin nismes për Kosovën numrit 31 dhe kryetarit të arshëm të Drenosit Zotit Isa Gjemajli. Do t'u ajapin besimin kandidatëve dhe kandidatëve të nismes për Kosovën, për asamblen e Drenosit. Ne që përfaqësojmë nismen socialdemokrate, jemi këtu me qytetarët e Drenosit e për qytetarët e Drenosit. Jemi ardhur për të hapur këtë fushatë elektorale edhe në qytetin e Drenosit. Farën e ndryshimit dhe mundësinë e ndryshimit e kemi filluar një vit më parë, në nëntor. Ne, me qytetarët e Drenosit, me shumë ju këtu në sallë, me shumë aktivistë, punuam fort para 9 muajsh për t'ia dhënë mundësi Drenosit. Atë punë që kemi bërë në nëntor, ka orë koha me korë tani, në këtë kohë, në këtë zgjedhje, me 22 tetor, sepse ajo frymë e ndryshimit, e futur në nëndorën e vitit kaluar, ka japur dhe po jep rezultate, dhe më besoj që kjo do të korët me fitoren e nismes për Kosovën Drenas dhe me kryetar Isa Gjemojli. Me dje kemi pas konventën tonë elektorale, kemi shpallohë se disa nga vizion, pjesë e vizionit tonë, aja që unë sot ndihemi mirë nga aja që përshonë në Drenas, gjdo ditë, rrëdhë këti koncepti modern, social-demokrat, njërzor, human, bashkëveprus e jo prej ashtus, po bashkohen intelektualet e Drenosit, qytetar, njerëz të cilët kanë ndonjë shumë për qytetin e tyre, fshatrat e Drenosit. Dhe kjo frymë, dhe kjo shpresë e
bashkimit të njerëzve, të profileve të ndryshme, e deri dje të bindeve të ndryshme partijake, shtën përgjësin nismes për Kosovën. Duhet t'ja shtëj përgjësin degës e nismes në Drenac. Për të parë se nisma për Kosovën po thejet një subjekt shpresë edhe mundësie, që njerëzit aty kur s'kam pas mundësi mi shpalos vizionin dhe idejt e tyre, të bashkohemi fort e bashk për t'ja dhani mundësi qytetit Drenacit. Dhe aja mundësi është duke ndryshuar qeverisën e Drenacit.